Kullumtuesja Ivana Stradner nga Fondacioni për mbrojtjën e demokrasive me Selina Washington thot se pasurmit e 24 shtatorit nga një grupi armatosur sërb në pjesën veriore të Kosovës që të që qëjnë në shtimin e tensioneve mes Kosovës dhe Serbis përfiton Rusia, e cilja është angazhuar prej kohësht të kryoj një vatër të rej krize në Evropë për të shpërqëndruar vëmendjen e përendimit nga lufta në Ukrajinë. Vladimir Putin është në kërkim të pikave të dopta për një kohë të gjatë. Ajo që ndodhi javën e kaluar ishte një përpjekje për të hapur front ri dhe për të treguar se NATO dhe Bashkimi Evropian janë të fuqishëm vetëm në letër. Ajo shtonë se presidenti rusë nuk mund të depërtoj më në vende si Rumania apo Polonia për të sfiduar përendimin, por Balkani përendimor vazhdojnë të jetë shënjestër e Kremlinit. Balkans is a very convenient place for him to open Balkani është vend shumë i përshtatshëm për të rihapur plak të vjetra dhe ai e di se tensionet me bazë etnike luajnë rol. Natyrisht, kjo nuk do të ishte e mundur pa ndihmën e Beogradit dhe aleatëve të tij në rajon. Ajo që po ndodh ndërmjet Kosovës dhe Serbisë për shkallëzimin e Bosnjës si dhe trazira dhe polarizimi politik në Maltezi sipas zonjës Stradner janë të gjitha ëndra të realizuara për Moskën. Putin does not really need to roll on tanks. Putinit nuk i duhen tanke dhe avion në Ballkan. Ajo që i duhet është të përdorë mjetin e vjetër që Rusia e ka përdorur për një kohë të gjatë, luftën hibride që nis me luftën informative para përdorimit të forcës ushtarake. Beogradi dhe Moska ka kohë që po testojnë vijat e kuqe të perëndimit. Si pas ekspertës, presidenti Vucic, i cilindjek një politikë që synon të balancoj mes Pekinit e Moskës nga njëra anë dhe Bruxeri, Londres e Washingtonit nga anë atjetër, përdorë tensionet për qëllime strategike, përfshirë konsolidimin e pushtetit të ti. Presidenti Vucic e kupton se i duhet të shkaktoj kriza në rajon, që pas tajnë të urtensionet dhe të aportretizoj veten si shtyllë stabiliteti, duke kriuar idense pa të nuk ka siguri në rajon. A i e kupton se duke e shtyrë Balkani në teh dhe pastaj duke portretizuar veten si burim stabiliteti, i e pati për për të negociuar me përëndimin dhe këto gjyra lidhen edhe me dëshirat e Putinit, pasja i mund të shfaqet si ndërmjetës dhe të apërdor Balkanin për negociata me përëndimin. Zonja Stratner mendon se tensionet në Kosovë dhe rajon dhe të vazhdojnë. Analisti tjetër Dimitar Bechev nga organizata Carnegie Europe ndonë se nuk shëndon një përpjekje nga aktor të jashtëm si Rusia për të hapur një front të dytë në Evropë, të të sëngjarit e fundit në Kosovë dëshmuan se sa e pashëndrushme është situata në rajon dhe se Beogradi dhe Prishtina janë bërthyër në një ngërq nga i cili mund të didet vetë me trysni nga ndërmjetësit ndërkomtar. Si pasi, as njëra pal nuk ka besim se palja tjetër do të zbatoj detyrimet e dalja nga marveshjet e dialogu të ndërmjetësuar nga bashkimi evropian deadlock because neither side no Pristina nor Belgrade Ka ngërsh sepse as një rapal, as Prishtina e as Beogradi nuk janë të gatshëm të angazhohen në mënyrë konstruktive. Përpjekja e kurtit për të vendosur kryetarët e komunave në pjesën berjore, nuk i kontribuaj negociatave diplomatike. As Serbia nuk porri duar krysh. Kosova thot që e mbështet asociacionin, nëse Beogradi pajtohet fillimisht me njohjen një njohje njoh formale. Ndërko Serbia thotë se nuk do të lëviz pa përparim në formimin e asociacionit. Nuk është situatë konstruktive dhe kjo këthem vëmendjen tek Brukseli dhe Washingtoni. Pa rysni nga jashtë, këto dy vende nuk duke se do të ecim për para. Analisti Beqev nuk pajtojt me kritikët e dialogut në dërmjet Kosovës dhe Sërbis që i konsiderojnë bisedimet një dekat që mes Prishtinës dhe Beogradit të dështuara, por a i zhvillimet e fundit si një moment që kryon nevoj për angazhjim më urgent të të dialogut think it's dead because we've seen blockages before. Nuk mendoj se dialogu ka vdekur, kemi par blokada në të kaluarën dhe pastaj taj Ishte i vdekur edhe para disa vite kur thashi dhe vushish duke se po negocionin dari e mundshme dhe Grenell ishte i përfshirë, por pastaj taj a i u rikthyje. Marveshe e Bruxellit dhe marveshe tjera që e pasuan janë enda aty, është një proces shumë i vështirë, sepse nuk ka besim e spaleve, dhe e bashkimi Evropian nuk po jep motivim për Serbin dhe Kosovën. Antarësimi nuk është në ofertë, është shumë vështirë të bësh lëshim dhe i diçka e kashtë të madhe, të heqë është dorë nga jo që si Serbia edhe Kosova e konsiderojnë të tyren. Kurti ti këm ngullë se nuk mund të ke decentralizim apo federalizim të Kosovës, Si pa Zotit Beqev, situata mbetet e paqarë dhe gjasat janë që do të shojmë zhvillimet të tjera që mund të marin kahje në dy drejtime. Existo një skenar pozitiv dhe një tjetër negativ. Si pas skenarit pozitiv, do të shohim një shtytje të madhe të bazuar në një kompromis që shtymë për para marveshin e Bruxellit, që kryon asociacionin dhe de facto njohjen. Paka shumë ajo që parashiet në planin Franco-Gjerman, por kjo është në teori. Gjasat janë që do të shohim një mori krizash, shpërthime tjera, dërhyrjen e bashkimit evropian dhe shteteve të bashkuara për të shtensionuar dhe për t'i harnuar gjërat. Situata është përshkallzuar, është vështirë të zhbëhet ajo që tashmë është bërë. Si pas ti, për kundër vështirësive që para qëtë për plasë janë bi sovranitetin në dërmjetë Kosovës dhe Sërbis, në dërmjetësit në Bruxelles, të cilët përbalën me fundin e mandatit të tyre, janë të motivuar të gjenjë një zgjidhje. Trysnia duhet vazhduar, duhet të ketë një loj vizionit të përbashkët se si duhet vepruar hapas hapi, se si të kryohet asociacioni, Emira me këta dy ullheqës është nëse bjën dhe akort me styre, në planin e brendshëm nuk do të ketë blokada. Si pas ti, dy ullheqësit, Vucic dhe Kurti, nëse kam vullnet politik, janë në pozitat të fuqishme brenda shtetive të tyre për të arritur kompromis.